Alejo thuhet për shembull, un jam baba i këtij vendi ose ndonjëherë si dëgjeshme. Alejo ta një? Më thon un jam diçka si baba i këtij vendi, diçka dëgjeshme. Baj bachor pak, për shembull, ka dhënë një shembull këtu dy që e thot popullit. Çi për shembull, konkret, konkretizoj. Për shembull, unë jam baba i të bankës, këtu më thon këtu. Ah, nëse ki për çallëm, për mendje mallësi, kjo nuk lejohet. A, nuk lejohet. Kjo nuk lejohet. A nëse ki pak me tregu se unë jam si kryesori këtu, edhe sikur të na thënë popullit diçka, dorë të mia çto punt. Jo që ti vetëm ti thos, ama ai më kryesori, si lloj modestie, po ama si mendjemallësie, më shfaq, unë jam baba e këtyve, unë e kolla, e ki me njët, a? Si mendjemallësie dhe mi poshtru, kjo nuk lehot, kjo është haram.